Videot që bën buj në rjet, ILD bën lëvizjen e menjëhershme, kërkon pezullimin dhe shkarkimin e gjyqtares Elbasanit. Njoftohet se inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani ka dorëzuar në kolegjë kërkesën për pezullim dhe shkarkim nga detyra të magjistrates së Elbasanit Enkeleda Kapedani. Sipas ILD, veprimet e Kapedanit diskreditojnë rënd figurën e gjyqtarit. Kërkesa vjen pas publikimit të një sër videosh që gjyqtaria kishte publikuar në rrjetin social TikTok, si në zyrën e saj në gjykatën e Elbasanit ku ishte nën kryetare në detyrë, ashtu dhe në ambiente të tjera. Ajo mohoi publikimin e videove dhe ekzistencën e profilit të saj në TikTok.